crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that made me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really we're just friends. So don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite. I told you one, two, three, four, five, 6,000 times. Haven't I made it obvious? Si mirë, ka pas një farë lezeti. Dore nalt me qu, mande arsim tap me dzu. Me ton, ja ki qëllu. Haha, do të qërdës ngrati. Do të ton kuku qfar fati. Do pak manera, do ke prun mi plasin ati. Puni dit rafet rama, nali mu mas mësimi. Ma boni o Viktor, pësit ka hup interesimi. Arsim tardi tash ki dek, e pyhec mat mirat shtigje. Une nuk këndit atëher, apun sot me don përgjigje. Une kështu një për veti, po kjo për të ton po vlejka. Arsim se nuk kjo mrat të preka, eureka. Usil, të në gjojnë ka një kalat. Unë këm me t'u ljup një dil, pa po geta per pa fat. Felli pas nga do veti, ka e rëmboj mu do kësi fmi. Sot dhe marr një lodrë tre, nesër du me kap në thy. Një milion rrug, një milion via. Një milion opcione, cila melodia. Me mujt një bonja, një mi kopjet mija.